Jori çmendet pas Luizit, kudo që shkon ai, është edhe ajo, duke provokuar më shumë në çfarëdo lloj mënyre, duke thënë ti je boss, ti je mbreti, ti je Luani, trupi jot është shumë I bukur. I fusin krahun njëri tjetrit dhe bëjnë shikime mjaft provokuese. Madje Jori shkon edhe në limite duke ngritur bluzën e vet për të provokuar Luizin në sy të Kiarës. Kjo është vënë re që nga dita e parë kur Jori, konkurrentja dhe banorja më e re e Big Brother VIP Albania është bërë pjesë, ajo ka treguar një afrimitet të papar me Luizin. Jo vetëm ajo, por dhe Luizi ka ndjer një afrimitet nga ana e saj dhe është përpjekur që t'i vi asaj në ndim ditët e para kur Jorit ende nuk I kish ardhur valigja, duke I huazuar rrobat e ti dhe për më tepër duke I dhuruar një trëndafil. Të gjitha këto gjeste nga ana e Luizit kanë bërë që Jori të afrohet më tepër ndaj tij dhe ditën e sotme mund të themi se ajo ka vazhduar ende të jetë afër Luizit, por që Kiara duket se nuk e ka problem dhe nuk po xhelozon fare për Jorin, e cila duket mjaft e tërhequr nga Luizi.